Pamje trondice me dron nga Greqia, shkatrimi pabesueshëm nga përmbytja. Ka shkuar në 17 numri të vdekurve nga stuhia vdekjeprurse në Greqi, dhe në çdo moment vazhdon të rritet numri të plagosurve. Fotografitë të marra nga qytetet e shkatruara janë trondice. Shumica e lagjeve janë të përmbytura dhe me baltë. Ato të tmerojnë me pamjen e tyre. Shtëpitë shkatruara, makinat e shpërndara dhe banorët e zonës që përpiqen të shpëtojnë ato pak gjëra që u kanë mbetur pas tragjedisë kombëtare. Dëme të pallogaritshme nga përmbytjet. Niveli i ujit është gati 1 metër. Kjo është gjendja deri tani në shtetin fqinj në Greqi.